E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin pikërisht këtu në kanalin Monitor TV për të ndarë ngjarjet më të fundit dhe për të ndarë në fakt lajmet më të fundit që kanë të bëjnë rreth Big Brother dhe lojës aty brenda. Sot ishte festa e 8 marsit dhe banorët, vajzat e asaj shtëpie, patën nderin edhe fatin që të marrin surpriza të bukura nga partnerët që i kanë brenda në shtëpi. Falenderimet që në fakt erdhën për surprizën dhe që siç duket familja e Brikenës tashmë e miratoi përfundimisht afërsinë që Brikena ka me Mateon, sepse sikletin më të madh që unë e di, Brikena e ka brenda vetes është familja e saj, pasi që vite më parë, domethënë kanë patur një lloj kacafytje me Mateon, por unë i kam thënë edhe arsyet gjithmonë sipas mendimit tim, që do me thënë bëhet fjalë për dy të rinj të cilët kanë qenë në një moshë pak të re, jo në moshë për të mos vendosur për veten, se kanë qenë mbi 18 vjeç, por do me thënë kanë qenë te mosha 20 që normalisht familjarët edhe kanë patur atë frikën, sepse kur vajza dashurohet me një djalë larg nga vendi i saj, gjithmonë prindërit e kanë pak atë sikletin, kush djalë është, nuk e kanë njohur, do me thënë s'kan patur fare informacion. Dhe ajo që unë arrita të kuptoj, Mateo dhe Brikena u njohën brenda në shtëpinë e Big Brotherit, do me thënë nuk është se kanë patur shumë kontakte jashtë edhe pse janë takuar një herë dhe e ka puthur Mateo Brikenën. Duke që familja e Brikenës se ka përjetuar shumë bukur këtë moment, që Mateo pa marrë parasysh në qëndrimet e Brikenës, ai nuk heqën dorë nga lidhja me Brikenën, nuk heqën dorë nga ndjesia me të dhe është i bindur në emocionet që ka për Brikin. Dhe ditën e sotme, ndarë me një video që familjarët kanë përzgjedhur që ta publikojnë në Instagram, familja e Brikenës ka shprehur falënderime të sinqerta kundërdrejt Mateos për dhuratat e bukura që Mateo përzgjodhi të bën në festën e 8 marsit, këtu ku edhe përfshir nënën e Brikenës. Kjo tregon që Mateo ka një kulturë të jashtëzakonshme, do me thënë di të respektoj vajzat, di t'i bëj për vete vajzat, dhe është djalë që në vitin 2026 nuk mundesh ta gjesh, sepse ne nuk jemi mësuar që të kemi në krahët tona njerëz të tillë të cilët dinë që nëpërmjet edukatës dhe kulturës së tyre të bëjnë surpriza të mëdha. Do me thënë familja e Brikenës ishin shumë të lumtur që Mateo kishte përzgjedhur që të bënte këtë momentin dhe ta jetonte në fakt këtë çastin ndaj Brikenës edhe ndaj familjes së saj. Për herë të parë familja e Brikenës miraton live apo miraton publikisht, më falni, një dashuri të tillë që Brikena e kishte me shumë frikë. Tani vetëm presim që Brikena ta adhuroj puthjen e parë. Brikena është pak më e liruar që në momentin kur i erdhi droni dhe besoj që në ditët në vazhdim do të na pasionojnë me dashurinë e tyre.